Në qoftë se ne mendojmë që duke bërë konsultime publike, pra duke mbledhur prokurorët dhe gjyqtarët nga 2 orë në secilin rreth, do të arrijmë të kemi një produkt që vjen si rrjedhojë e konsultimit të gjerë publik, më vjen keq, por ky është një proces që thjesht justifikon në vetvete që ka pasur një konsultim publik. Sot nuk ka asnjë prokuror në gjendje që të bëjë një analizë të 900 e ca dispozitave që ka Kodi i ri. Nuk e ka kohën më, praktikisht nuk e ka kohën. Në qoftë se ai ka 400, 500, 600, 700 dosje, ku e gjeti ky prokuror kohën të japë një mendim profesional në ato 2 orë apo 3 orë apo 4 orë me një grup njerëzish sa i përket Kodit? Pra, procesi në vetvete është formal, nuk mund të jetë kurrë një proces thelbësor. Dhe patjetër që kjo gjë do të sjellë në mungesën e një kritike serioze mbi draftin. Së dyti, kalojmë nga një kod që ka diku rreth 400 nene, kemi kaluar në një draft me 900 e ca nene. Tani bëj një pyetje: po mirë, ne këto 500 nenet që kemi, ne paskemi jetuar në një paligjshmëri të madhe në shoqërinë shqiptare, ku shumë veprime, të cilat kanë qenë të padënuara, do t'i dënojmë këtej e tutje? Pra, duket që ka një problem në konceptimin e kodit, draftit. Dhe së treti, teknika e përdorur, pra teknika e dispozitave, nuk është në lartësinë e duhur. Ky është vlerësimi im si jurist, ky është vlerësimi im si Prokuror i Përgjithshëm dhe ky është vlerësimi i shumë kolegëve, të cilët ndajmë këtë opinion.